që do të vi tani është vërtet e ëmbël dhe shumë e dashur. Ashtu si çemri që ka nisur faqen blerta e dashur nën, e cila nuk flet vetëm për nëna, flet për gruan në përgjithësi, për të gjitha sfidat që kalon, ulje dhe ngritjet. Por Blerta është vajza e gazetarit të njohur Dëfrim Metasani dhe i kemi vizituar edhe në shtëpinë e tyre. Kemi folur pak më tepër për marrëdhënien e tyre të veçantë dhe për gjithë dashurinë që ato i shprehin njëri tjetrit. E ndjekim. E dashur nën, një faqe që i drejtoi çdo nëne për pritjen e ëmbël, për sfidat në jetë, ulje dhe ngritjet. Mbi të gjitha një faqe inkurajuese, por si nisi, nga tre mikesha që nuk ishin asnjë lidhje me mamësinë, por e pan si mungesë në treg apo rrjet. Pandemia do të ndryshonte shumë gjëra, në jetën e Blertës akoma më tepër. Pritja e ëmbël do e bënte më të dedikuar ndaj faqes, por edhe të niste një ditar. Ajo shkruan, shkruan shumë dhe jo më kot. Blerta është e bija e Dëfrim Metasanit, gazetar shumë të njohur sportiv. Megjithatë, sot do të flasim për Blertën, mëmësinë, dedikimin ndaj fustaneve dhe patjetër marrëdhënien me familjen. Le të flasim pak për ty dhe për faqen tënde e dashur nën. Kur ka nisur? Si në fakt, faqja ka nisur më përpara se unë të isha 7 vjeç. Ne kam pasur me një dyshoqet e mia ku ne postonim thjesht të frymzuara. Unë kam punuar në fakt gjithmonë me fëmijët, edhe me fotografinë që jam marr edhe me veshjet që realizojmë. Kështu që bota e fëmijëve ka qenë gjithmonë e preferuara ime pa qenë nën. Por pasi isha 7 vjeç ndodhi dhe periudha e pandemisë, kështu që unë isha në shtëpi, shkruaja, motivoja njerëzit, tregoja rreth 7 vjeç time dhe kur pashë njerëzit po e pëlqenin shumë ato që unë shpërndaja, kjo më jepte motiv për të vazhduar përpara. Pastaj pasi unë u bëra nën, ishte një gjë komplet tjetër që më buronte instinktivisht që natyrshëm, që të tregoj gjithçka për sa i përket një mëmësisë, por jo vetëm kaq, sepse nuk është vetëm për, më thonë sa për të reklamuar jetën që unë kam apo jo, por e kuptova dhe e ndjeva në lëkurë që çdo nën e re ka nevojë për ndihmë, për këshilla, gjithdhënia, paslindja, janë shumë gjëra që ne duam të dimë nga jeta e tjetrit. Ose fakti kur ti vuan nga pagjumësia, vuan nga gjithdhënia dhe kur sheh që edhe dikush tjetër është si ty, do ndihesh ti ngushëlluar. Pra ishte nuk ishe vetëm kur e nisët këtë gjë. Po, në fakt isha me dy shoqe që menaxhoja, por pastaj sot që flasim, po, sigurisht e kam unë që nga shtatë vjeçaria. Aha. Sepse unë më shumë, ato të dyja në fakt ishin iniciatore për të më ndihmuar, por pastaj duke qenë që unë e ndjeja natyrshëm që ta bëja këtë gjë, pastaj ishte gjithë hapësira imja dhe pas 7 vjeçaris e menaxhoja pothuajse, ishte një nga punët, domethënë një punë që unë e bëja me kohë të merrte kohë, pra të merrte kohë. Po, merrte kohë të drejtë. Por duke qenë që unë isha lidhur shumë me njerëzit, njerëzit prisnin nga unë. Sigurisht që parsori ishte bebi, por mundohesha që ta gjej kohën kur ai flinte, sepse mund të them që është sfiduese, sepse ti ke një komunitet që presin nga ti të shkruajnë, të komentojnë dhe duhet të dedikosh kohë. Përveç këshillave jetësore që ti ke, kemi gjithashtu edhe disa shkrime. Shkrime të ndryshme, pra nuk fokusohesh thjesht në këshillat e përgjithshme, në përditshmërinë, po edhe në këto shkrim. Çfarë janë këto? Këto shkrimet i kam nisur që kur ishin 7 vjeç dhe kur kam qenë 7 vjeç dhe shkruaja, sepse kam shkruar shumë, goxha shumë, i kam bërë veçunit një ditar. Pasi linda, kuptova që nuk e kisha ndjer absolutisht jo fare dashurinë që ti ke, domethënë për një krijesë në barkë. Kur lind ti tjetërsohesh, domethënë mua më rënqeset mishi tani kur flas, sepse është një ndjesi që nuk e mundohem që ta hedh në fjalë, në shkruetur dhe prap nuk e bëj dot. Për shembull, momentin që jam me çunin, që ai më përqafon thotë ato fjalët e bukura, në ato momente dua të shkoputem pak, ta marr një letër ose të në telefon ta jot, edhe ta shkruaj këtë që ndjeva dhe mundohem që ndjesitë e vërteta ti hedh në fjalë. Dhe jo të gjithë njerëzit mund t'i shprehin ato që kanë, ose jo të gjithë e kanë dhunti. Dhe ka njerëz që e gjejnë veten tek fjalët dhe ndihen mirë, ose e gjejnë veten tek shkrimet që unë bëj për njerëzit që si kanë më
për njerëzit që vuajnë nga një sprov apo nga një smundje dhe e gjejnë veten aty dhe duke qenë që edhe të tjerë ndihen mirë me shkrimet e mia, unë vazhdoj ta bëj. Dhe në fakt nuk e di ka qenë për jetën personale apo jo, për një nën e cila nuk ka arritur dot të sjellë një fëmijë. Nuk është një për jetim personal. Okay. Imi, por kur un kam qenë shtatzan, ka pasur njerëz të tjerë që më ndiqnin dhe në të njëjtën rrugë të shtatzanisë që kemi qenë të dyja, dikush e ka humbur fëmijën dhe domethënë e kam ndier, jam ndier vërtet shumë keq sepse ishim të dyja për një qëllim në jetë dhe dikush nuk ja doli. Kështu që jam munduar që t'u jap forcë atyre që nuk ja dolën dot. Por flasim për ditaren. E ke nisur që ditët e para që kur morë vesh ishe shtatzan? Nuk e kam nisur, e kam shkuar të vetëm ditën e parë që morë vesh ishe shtatzan, por më pas, fillimi shtatzanit ka qenë shumë i vështirë për mua. Ka qenë nga ato shtatzanit që duhet që ndrosh në shtratë për shkak të djelave që unë kam pasur. Por pasi e rimora veten, fillova t'i shkruaj, i shpjegova pandemin, luftën që ne po kalonim dhe i kam thënë që kur ti të rritesh unë do të tregoj për atë që ne po kalojmë tani. Vazhdo shkruan atë ditar? Po, shkruaj. Në çdo ditë? Jo çdo ditë, shkruaj kur mundem, kur jam e frymzuar ose diçka, për shembull, nëse jam e frymzuar në punë, edhe më vjen aty e shkruaj në telefon edhe pastaj mundohem që që ta hedh. Besoj që do jetë një dhuratë shumë e bukur për të. Jam një fëmijë që jam rritur me shumë dashuri nga prindrit, sidomos babai duke e pasur edhe pjesë të karakterit të tij që shkruan shumë bukur, edhe më komplimenton gjithmonë, më thotë fjalë të bukura, më dedikimet e ditëlindjes kanë qenë gjithmonë shumë të bukura dhe mua më mbushin shpirtin tani kur e lexoj. Dhe them që ndoshta në një të ardhme edhe fëmia im do gëzohet pafund për ato që unë shkruaj. Ndërkohë, puna me fëmijën, puna me Matiasin, sepse ti je dedikuar, që ti jepesh 100% qoftë edhe në mënyrën e lojrave, të kalimit të kohës bukur dhe me cilësi. Më treko pak për këtë, dhe këto janë këshilla që ti jep edhe personave që të ndjekin. Po, në fakt, kur Matias ka qenë deri në 2 vjeç, un kam kaluar shumë kohë me të, më shumë se sa kaloj tani, sigurisht edhe para se të dërgoja në Çerdhe. Tani është në Çerdhe dhe ne pasdita na mbetet të jemi bashkë. Por kur lexoja, kam lexuar që kur Matias ishte më i vogël, edhe nuk i kisha vënë si ti thua në zbatim tamam të gjitha këshillat. Dhe ka pas ndonjë gjë për shembull për mediat që thon të qëndrojnë larg televizionit. Edhe kur ishte më i vogël që ai nuk shikonte, thoja se kuptoj pse e bëjnë, domethënë pse është kaq e madhe që jo. Kur ai u rrit, edhe unë nuk e kisha lënë para televizorit, më shumë që kishim dëgjuar ndonjë këngë, dhe ai filloi të fliste, kishte një fjalor shumë të zgjeruar. Dinte disa fjalë që unë ja kisha lexuar nga librat, po as unë nuk i dija dhe kur ai fliste, aty kuptova pastaj që gjithë puna që unë kam bërë me fëmijën, po më shpërblehet në një anë tjetër, pra po shpërblehet tek ai vet. Jo të gjithë jemi perfekt, edhe unë kam bërë gabime në prindërim, sepse njerëzit më shohin nga rrjetet sociale dhe mendojnë që unë jam një super nën, unë ke menduar ndonjëherë, ka pasur momente të tilla që dështova në këtë gjë? Në fakt nuk i kam thënë, sepse jam një njeri që nuk ndalem, po nuk e arrita atë që dua. Edhe kur e shikoj që nuk po ja dal dot, për shembull me qëndrimin në ndencën e makinës ose në qëndrimin, e kam pasur shumë vështirë, po një kohë shumë të gjatë, për shumë muaj. Më është dashur të punoj, edhe më duket sikur asnjëherë nuk do të arrij. Por tani që Matias i ka rregull e di vendin e tij, jam e lumtur dhe them që ja dola gjithënia ka qenë një tjetër speed, sepse unë ja kam hequr ndryshe nga çfarë më sugjeronin. Unë ja kam hequr për një kohë shumë të gjatë, do me thënë hap pas hapi për heqin e gjirit dhe ka qenë sfiduse të them drejten, sepse ka zgjatur 3-4 muaj. Okay. Ndërkohë që ka njërës e heqin për 2 ditë e ka vendosur, unë i kam hequr vakt pas vakti, i kam folur gjithë kohën dhe çdo natë e duroja duke qarë rreth një muaj qante dhe unë e merja në kra, pra ishe vërtet speed. Por që ja dola. Jeta jote përveç Matias, përveç e dashur nën, çfarë bën? Unë merrem me fëmijë, me vajzat konkretisht dhe gjithë më pyesin që kur do dalë ai koleksioni për djemë, ti ke djalë vetë dhe me... Por vajzat ti e di vetë që kanë atë botën e bukur magjike, një botë princeshash, ato fustane, dzidzat, gurët edhe... Unë kam punuar që për para se të kisha Matiasin me këtë gjë dhe vazhdoj të bëja koma. Sigurisht që do të cilim edhe për djemë, sepse edhe për djemë ka, nuk ka kaq shumë sa ka për vajza, por ka.
Kështu që unë e bëj me shumë pasion, i dua shumë fëmijët. Pra krijon veshje. Po, krijon veshje, po ne krijojmë fustane. Ne kemi një staf të vogël. Edhe mundohemi që t'i bëjmë me shumë dashuri sepse unë e di vetëm se si është të kesh një fëmijë edhe çfarë do një nën për fëmijën. Nuk thehesh më të fotografia. Ah, jo, si. Fotografia është një nga pasionet e mia. E kam nisur që në moshën 15 vjeç, kam punuar, nuk kisha as makinë as gjë, punoja me fëmijët. Isha ajo bota që më ka bërë dashurojmë edhe të them të drejtën të gjithë më pyesin kur kam klient tani që blejnë fustane dhe unë kam bërë fotot e vajzës ku ka qenë një vjezë dhe tani është 7-8 edhe nuk mund të besoj se sa shpejt kalon koha. Po Matias si t'i bëj foto? Matias si t'i bëj foto, i bëj me telefon, a i është mësuar tani me telefonat e me këto, por që edhe foto profesionale shpeqherë, duke pasur një shoqe të ngushta në shmo që merët me fotot, edhe shqyrë që e kemi të. Kur do vi baby numër 2? Kjo është një nga pyetjet. Ta bën shpesh besoj, ha? Në fakt, unë i dua shumë fëmijën dhe shpresoj që të paktën të kem 3, edhe pse ndonjëherë them 4, por duke qenë te i pari, njerëzit më thon prit se jeti i pari. Dhe nuk e kam problem fare edhe nëse do kisha një fëmijë 1 vjeç, të kisha një tjetër, thjesht kam zgjedhur që ti përkushtoj më atë si ta shijoj, edhe mendoj që në një të ardhme të afërt të paktën 1-2 vjet, për 1-2 vjet domethënë, mendoj që do ishte se jo do jetë. Po, mërzitesh kur të thonë që Matiasin gjën shumë bashortët? Jo, tani nuk mërzitem, të ndrejtëm, në fillim jam mërzitur. Kur linda, të gjithë më thonin që se edhe nuk e kuptonin pak a shumë se ku ti ngjall. Por pastaj filloni dhe të hamenconin, asnjë nuk thoshte, "O, është fiksi ti gjithë më thonin, takoja më vetëm ja. Uaj, ka si të mi, takoja hallën e Matiasit." I busqeshe dhe ka si unë, flokët si unë, dhe unë isha këtu, po, më falë, më gjatë një. Dhe kur a ju rritë dhe pash një pjesë të karakterit të ti që a ishte shumë energjik, impulsiv, ishte shumë i qeshur, pak a shumë si natyra ime dhe fillova të ndihem shumë mirë, por edhe krenare sepse i ngjan edhe babait. Një kështë. Edhe është njeriu që e kam zgjedhur me dashurinë më të madhe në jetë. Zemra jo, Dri. Sa i do mami, do i thosh pak sa? Sa bota. Çfarë ngjyre është kjo? Blu. Blu. Bravo Matias. Pa njerë, çfarë ngjyre është kjo? Mançuri e tim gjyre është kjo. Lila. Lila. Kemi yen e kurkare? Kemi, po. Ç'kemi? Po kur kemi diell, kemi yen? Po? Marrëdhënia e me familjen tënde. Të gjithë njerëzit në fakt më pyesin, e ke menduar ndonjëherë të ikësh jashtë? Edhe unë kam menduar, nuk kam frikë nga sfidat e reja, e di që do jetë gjithçka nga zero, por është diçka që më mban gjithmonë mbrapa familja. Prindrit i kam edhe këtu afër me shtëpinë time, edhe ndihem e bekuar. Jam mirënjohëse sepse kanë qenë gjithmonë mbështetja ime më e madhe. Babai nuk e di, ndoshta ne jemi tre vajza edhe kemi një marrëdhënie shumë të lidhur me babin, por babai është figura më e dashur në shtëpi, sigurisht edhe nëna, por për vajzat është ajo shtylla e shtëpisë që e di që do ta kesh gjithmonë një prerë të ngrohtë edhe një shpatull të fortë që të mbështetet. Ai ka qenë gjithmonë aty për mua edhe ajo që dua më shumë nga ai dhe që më pëlqen është që ditën e parë që un kam lindur, edhe kur kam qenë më vogël, që pas lindjes ai gjithmonë më vën në pa cilësitë e mia. Për shembull, unë edhe kur ka pasur ditë që kam qenë pa make-up, e lodhur me pijama dhe gjithmonë më thoshte, "Sa e bukur që ke bërë sot mi bi." Dhe më thotë, "Po ku e gjen moj bi atë kohë të bësh atë faqe aq të bukur?" Po ç'a vajzë që je, më ç'a nënë që je, do të thonë, "Okej, për babain edhe për prindrit je gjithmonë më e mira në botë, por fakti që ai ta cilëson, e shpreh, ti ndihesh vërtet mirë, sikur po bën një punë të mirë." Në mëngjes më zgjon në Instagram, mirëmëngjes ylli babit, mrekullitë mia. Të komplimenton për gjë që ka. Është një njerëz që në fakt e ka në karakterin e vet ta shpreh dashurinë, edhe mami. Por mami kur kemi qenë më të vogla jo, tani ka filluar të shpreh, por babi është kampion. Dhe ai gjithmonë ka pasur biri babit në fakt. Okay. Që ja kam qenë dhe çik natyrë çamaroke, natyrë djali, edhe
Gjithmonë ndërkohë që gjithë shqiptarët e kanë fiksim të kenë një djalë ose e kanë pasur le të themi se kohët kanë ndryshuar. Babi e kemi dëgjuar që kur kemi qenë vogla që thoshte nuk jam kurrë gishman që nuk kam një djalë, unë jam i bekuar, kam tre vajza. Kalonin shumë kohë me njëri tjetrin? Kalojmë. Që para se të kishëm atjesin shkoja çdo ditë në shtëpinë e prindërve. Tani shkoj një ditë po një ditë jo sepse sigurisht kam edhe djalin. Por që jam pothuajse 3-4 herë në javë jam aty. Në momentin e parë që më shikon në derë, pyetja e parë që më bën më thotë: "Oh, hajde, hajde, ulu këtu, ulu këtu." Më trego pak se shkoj dita jote. Dua të di, dua të di. Dhe kur unë them, "Ka qenë shumë mirë. Sot ka pasur shumë kërkesa ose sot në faqe e babi ishin nështuar një 300 katë." Mos ja fut kot aty e gjeni më vallë. Babi mendoi që e ka ndier mbështetjen tonë, ashtu siç ne kemi ndier mbështetjen e babit. Edhe duke parë babin se si është rritur profesionalisht dhe ka mbetur po ai njerëz thjesht dhe i dashur, na ka dhënë një mësim shumë të madh edhe ne për çdo jetë. Do kishe dashur ndryshe në jetën tuaj? Pra qoftë edhe... Jo, nuk do kisha dashur, njeriu nuk ngopet kurrë në jetën e tij, me asgjë, çfarë mund ketë. Por nuk do kisha dashur të kisha ndryshe sepse un kam pasur dashuri. Ne kur kemi qenë të vogla nuk kemi ditur më të mirat që fëmijët e tjerë mund t'i kemi pasur. Babai im ka qenë në punë vetëm dhe ne ishim 7 pjesëtar në familje bashkë me nënën dhe me gjyshin. Kështu që ka qenë e vështirë për të na rritur, por ai na ka rritur me gjakë dhe me mund, edhe un këtu kam kuptuar se si njeriu në jetë ngrihet nëpërmjet punës edhe vlerave që ka. You hold this map, I'll hold your hand. Take this love around the world. Dhe për dedikimin e dëfrimit ndaj vajzave gruas, për fjalët e ëmbla të pakursyera dhe për krenarinë që ndjen si prind, do të flasim tani në Jo Vetëm Mod. Vetëm pak metra larg shtëpisë së saj, shkuam në një tjetër shtëpi, private dhe të rëndësishme për Blerton, atë të prindërve. Jam i lumtur për arritjen e saj, për faqen që ka dhe në Instagram, e dashur nën, që tek titulli, tek emri, sepse Blerta në njerë, unë i them në kuptimin e mirë, fjalës babi është gjeloz në sensin pozitiv, sepse gjithmonë prindi do më shumë se vetja fëmin, por i them shiko, ti ke 76.000 ndjekës. Unë kam 1/4 në tënde. Unë e kam pasur në çdo fazë jetë dhe në periudhën që unë kam njohur bashortin, kam pasur babin për krahje dhe mbaj mund një herë në mëngjes që mbati thonë që kështu kam marrë vesh diçka për ti, po nuk do t'i them mamit. Më tha mua dhe dua që ti të bësh vetëm gjëra të mira dhe unë të jem krenar për ty dhe më tha, kur ti të futesh në këtë derë, dhe të thuash unë jam bija e dëfrimit Hasanit dhe unë të ndihem krenar që kam Blerta me Hasanin vajzën time. Kisha një përgjegjësi shumë të madhe, domethënë isha e bija e dikujt që nuk duhet i ulja kokën me veprimet që bëj. Bashorti im e kishte më shumë tur për ta takuar, dhe ishte por, ishte mënyra se si unë takova e shkriu akullin. Pra nuk ndeta në atë distancën e një vjerri. Por direkt me mamën që takimin e parë, përveç se i dash dorën, i holla me krahun. Për ta përqafuar, porosia ime për vajzat ka qenë kjo, për të tria. Përpiqeni që në jetë mos bëni zgjedhje, por të bëni zgjedhje. Dhe duke i thënë këtë, i kam thënë që bëni gjën më të mirë. Pra bëni zgjedhje për veten tuaj. Jo për mua, jo thjesht një zgjedhje për të martuar ose për të njohur dikë. Përpiqeni gjeni vetveten. Te fejesa kam qenë shumë emocionuar. Unë zakonisht moderoj evente tek të tjerë. Atë ditë më qelloi, mos gabom 10 qershor. Po. Ka qenë data 10 qershor. Para... Kur unë jam fejuar, domethënë nuk jam martuar, kam bërë vetëm fejesë. Edhe ka qenë një fejes në kuptimin që i pati të gjitha, një fes familjare bashkë me familjen e Megisit, bashorti, familjen Xhameta. Dhe kaluam bukur, natyrisht që njeriu në jetë ka gjithmonë pengje. Por kur e shoh mirë, kur e shoh me djalë, kur e shoh që shkon shumë mirë me bashortin, me prindit e tij, them që jam shumë i lumtur, jam i mbushur. Babi ka martuar njerëzit edhe, domethënë, jam i sigurt që ka shumë dëshirë të martoj edhe vajzat. Momenti më i bukur i jetës time, në 58 vite jetë, është çasti kur Blerta na bëri djalin dhe na bëri gjyshër. Dhe atë ditë, atë moment të 21 qershorit, kur unë më ka dhënë infermierja bebin në krah, më duket sikur bota ishte imja. Blerta më duket se është pjekur para kohë. Më duket në njerë si një nën madhe, jo si thjesht si një mami e re. Për shembull, në njerë kur ajt bën një gabim, i thënë, mos gjyshi të lutëm. Blerta nuk i thot ashtu, babi do të mos i thot ashtu, pse? Hajde Matias,
të shohë një gjë tjetër, të shohë një lodhë, e pra e largon me... Unë i them ose godit televizorin, të shohë, ose merë dhe godit... Kjo jo, i thot, kemi një lodhë shumë më të bukur se televizori. Pengui vetëm, ndoshta, sepse nuk mund të kemë dhënë gjithë shka që fëmijët meritojnë. Sepse mund t'isha ndoshta më i pasur për të dhënë më shumë pasuri. Për të dhënë shtëpi, për të dhënë makina, por jam përpjekur që me atë përgushtimin tim modest, mos i lej mangut në jetë. Pra, mos t'i lej larg të tjerëve. T'i jenë të një mes me artë. Edhe Blerta bën shumë gjeste humane. E, naturisht edhe unë jam rritur me këtë edukat, duke ndihmuar në njerë të varfrit, në ato gjëra, pak gjëra që mund të kemë mundësi, ose me miqë të tjerë që mund të kemë mundësi. Jo të gjitha kanë mundësin që ta ushtrojnë teren, por që duke qenë që ato janë shumë nëna, edhe ne bëhemi bashkë, unë bëj një thirrje dhe në përgjithësi mblidhemi, edhe mendoj që kjo është nga vlerat më të mëdha që ne kemi marrë nga prindrit. Cilësitë e tyre, naturisht, janë të ndryshme. Luna, për shembull, vajzë madhe, është e cila ngjan me mua, ngjan në shkollim, në arsimim, në faktin që pak a shumë zgjodhi edhe rrugën e sportit, me që punon te Komiteti Olimpik Shqiptar, të ndiqte rrugtimin tim, dhe naturisht që edhe sot më duket se është pjesë e këtij rrugtimi, me që ka 6 vite që punon Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar dhe ka përfaqësuar Shqipërinë edhe në shumë lore olimpike. E dyta është shumë e shkathët, Blerta, shumë e përgushtuar, për vetën dhe për familjen, individualitetin e saj e ka kthyer në institucion, që mua kur shkoj në përrethe, ose diku, më thonë erdi babi Blertës. Rina është një dashuri me vete, më e vogla, aty duket se janë mbledhur të gjitha mirësit e kësaj bote, Një vajzë e cila për të gëdhelura, duke qenë më e vogla. Po e meriton ajo dhe për gëdhelen dhe atë përgushtimin tim dhe të nënës së saj, bashkëshortes tim e Lumës, sepse Rina natyrisht që është një vetëm e bukur, por Zoti e ka bekuar dhe është një vajzë besimtare që beson dhe i zbaton edhe rritët, mjaft mirë, duke përfaqësuar me dinjitet cilësit më të mira që mund të ketë një vajzë ose një grua ose një femër. Kjo është pasuria më e madhe në jetë për çdo njeri, të ketë shëndetin. Të tjerat pastaj me punë dhe përkushtim i arrin. Ditëlindjet edhe unë përpiqem t'ja bëj, jo vetëm t'ja bëj, por t'ja bëj të ndryshme. Çfarë bëj këtë vit, s'dua ta pastroj ditën tjetër. Për vitin e ri dhe për çdo fest, secili si bën nga një dhuratë për fund vit dhe ja bëj me dedikim. Dhe çmimet janë të ndryshme. E madhja ka më shumë, e dyta ka 7%, e treta 50%. Kjo është kampion i gjyshit. O Matias, o kampion, gjyshit ty shumë të don. O Matias, o Flori, gjyshit të ka pasuri. Kampionë! Fakt që të vogla kemi qenë shumë të lidhura me njëra tjetrën, por duke u rritur e kupton në më shumë rëndësinë e personit që kesit, kesh një motër apo një vlla. Unë pasi jam bërë nën, kam kuptuar që janë jo dhurata më e bukur, po nuk e di nëse do kishte diçka më të bukur që unë do kisha në jetë. Telefonoj Blertën kur do vishtëm nga marmalli. Edhe pse ajo vjen një ditë po një ditë jo, unë përsëri e marr në telefon i them do vish sonte, do vish. Shpesh, pra. Po isha mbrëm me motor, mbrëm isha, jo po hajde se do ka ardh hallo, do vi Matias. Për mua më duket sikur kam gjithë botën, edhe pse gjithmonë kemi dashur një vllaj të vogël, po nuk e kemi ndier fare mungesën e vllaj duke pasur dy motra. Ne faktikisht Blerta më shumë mendon vetëm si të ecim në jetë, si të bëjmë një biznes. Je shtezë është një ndjesi shumë e bukur. Më duket sikur është fëmia im, ndonjëherë i them Blertës, unë e dua më shumë se ti, thot, më ti e mirë. Sa vjen thot Teze do ta bëjmë një lojë sonte? Teze do luajmë me aeroplan, Teze do luajmë me helikopter, do luajmë atë lojën që kemi bërë dy vetëm të luaj ka qenë. Faqja e dashur nën është një faqe ku të gjithë nënat shqiptare po dhe mbar botën mund të mësojnë shumë gjëra të reja nga Blerta. I'm a product of my granddad's son. Hard working hands and a job well done.
in as thick as railroad ties, and you could see